Të burgosur politik të spacit dhe burgjeve të tjera të regjimit komunist kërkuan sot autoriteteve në Tiranë të japin një fond për rehabilitimin e muzeut të spacit, ndërsa në krye qytet kërkuan të nderohen protagonistët e revoltës antikomuniste në njërin prej burgjeve më të egra të diktaturës, Pal Zefi, Hajri Pashaj, Dervish Beko dhe Skënder Daja, të pushkatuar për shkak të asaj revolte. Pjesëmarrësit e mbetur ende në jetë nga revolta antikomuniste në burgun e Spaçit u mblodhën sot në Muzeun Kombëtar për të kujtuar vuajtjet e tyre të padrejta për dënimet e motivuara politikisht si kundërshtar të regjimit. Ata theksuan se në këto 32 vite pluralizëm politik asnjëherë nuk u bë mjaftueshëm për rehabilitimin e të dënuarve politik. Dënimin atë regjimi komunist dhe distancimin prej tij, ndërsa njerëz të tij ende janë të pushtetshëm dhe pengojnë dekomunistizimin e shoqërisë, theksojnë ata. Kundrejt nesh është ushtruar genocid dhe veprat tona për ta kundërshtu këtë genocid janë mundu ta shujnë duke i dhanë legitimitet banditve që thonë se janë shqiptarë, pa ta s'kanë pik gjabu shqiptari. Por këta përçudnun ku fomat, më për këta torturu njerëzit e lidhun. Kur kjo pala e munume dhe e cfilitun prej diktaturës komuniste, ka dhanë burat të mëdhej, po ka ngritë flamuri. Në momentin që pushteti merret majtas, ata jo vetëm që nuk nërohen, por shpesh herë duan edhe t'i poshtrojnë. Organizatori i tubimit ishte Unioni Mbarkombëtar për Integrimin e Ishte Burgosurve dhe të Përndjekurve Politik të Shqipërisë. Drejtuesi i Unionit Besim Dregjoni theksoi se ende pas 50 vjetësh nga revolta dhe 32 vjet pas trëzimit të regjimit komunist, ishte dënuarit politik të atij regjimi ende kanë mungesa të mëdha në jetën, shëndetin dhe ekonominë e tyre, dhe se atyre ende u nxirren pengesa me afate dokumentesh, me nene bllokuese nëpër ligje, ende nuk nderohen dhe nuk u flitet të rinjve për sakrificat e tyre për burgun e padrejtë dhe punën e detyruar në minjera dhe infrastrukturën e mbarvendit. Demokraci në prun këta burra, këta burra, këta vigan, këta që i than plumbit spysin për ty, këto që u than hekra dhe i shkepin hekra tuja, këta janë herojt e liris. Kjo është e vërteta histori i skrimit komunist që politika nga 32 vite kërkon të shkondarizoj kujtesen e krimit komunist dhe të paraqesin ndryshimin gjelatët dhe bitë gjelatëve. Spaçi ishte një ndër burgjet më të egra të diktaturës, ku të burgosurit politik detyroheshin për shumë vite të punonin në minier për të nxjerrë mineral në kushte qinjërzore. Në vitin 1973 atje shpërtheu një revolt me thirrjet poshtë komunizmi, rovë Shqipëria e lirë, e duam Shqipërinë si gjithë Evropa. Protestuesit, edhe pse të burgosur, guxuan dhe ngritën flamurin kombëtar pa yllin komunist mbi Shqiponjë, të cilën e pikturuan ata vetë. Revolta u shtyp me dhunë të pashembull nga diktatura, duke pushkatuar 4 prej protestuesve, duke ridënuar 80 të tjerë pas torturash të rënda gjatë hetusisë. Për Zërin Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.